Shikues të dashur të televizionit të UTA, ju falenderoj pa mas që e një pjesë e emisionit të ditë re. Në këtë pjesë të emisionit do të flasi me tre sportistë të cilët premtojnë shumë. Me neve në studio janë kadetet e klubit të futbolit Otrant Olimpik. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje. Faleminderit që jeni me neve në studio. Pra, këtë mëngjes me neve janë Edin Fici, Kenan Tafiç dhe Nikola Lukic. Edhe njerë ju falenderoj që jeni pjesë e emisionit ditë e re. Edhe të flasim për eksperiencën tuaj, për futbolin, do shta dhe pasionin tuaj më të madhë, këtë do zbulom si pas bisedës që do zhvillom. Se cilin nga ju do të me tregoni që sa vite stërviteni? Unë stërvitem tash 11 vite në ekipi i parë im ishte Federali, nërsa të është 3 vitet e mrapa në Otrant Olimpik. Dhe aty je pjesë, ku marrë pjesë edhe në për turnej të ndryshëm, në për garat të cilat të i bjene, edhe ti je... Po, është 11 vitet e në rast, të është ekipi parë ka qenë OFK Federal, të është jemi në Otrant. E besoj se edhe njëjta gjë është edhe për ty, Nikol. Ishin të vështira këto fillimet tuaja, si ishin, si manë me në ti, Nikol? Po, ishim të vështira se ne atëherë nuk ishim, asë në klasë parë nuk ishë atëherë kur filloj shumë të stërvitësha dhe gjdo ditë me qënë të babaja tjetë që të stërvitëm dhe ashtu filloja. Por, e ke besuar të gvetja? Ke menduar që doja dalësh një ditë? Kam besuar edhe që e tash 11 vite, mirë shkoj. No, bravo, kjo është diçka shumë e mirë. Kenan, si ishin fillimet tuja? Pse vendose fillimisht për futbol? Sporti që kur kam qeni vogël më ka pëlqyrë shumë dhe kam shikuar shumë për këtë futbolin. Edhe ashtu ki vendosur? Po, vendosur, po. Po, bravo. Nuk je penduar? Ja. Është zgjidhja më e mirë që ke bërë? Zgjidhja më e mirë që kam bërë. Ki pas eksperiencë të mirë në fillim? Po. Po, je i knasur me fillimet tuaja. Ju lefdroshin në trajnerët, bravo, se do bëhe një kampion një ditë. Ju kanë dhënë zemër me tepër. Mirë, keni marë pjesë në për, e besoj edhe në për garat të cilat janë zhvilluar mes klubit tuaj Otrant Olimpik me ndoj një skuadër tjetër të Malit Zi? Po, kemi marë pjesë, është lumë në ligë e Malit Zi, kadete, parë në ligë, lumë me Bodojsnostin, Bladostin, Sotjeskin, të gjithë këto ekipat që janë të ndaja. Dhe të të jeni me të njëjtën, në njëjtën rangë si ato. Dhe, si është pozicioni juaj në tabelë? Jeni në venin e 5 të jeni. Në regull, jeni në mesin e tabelës, ajo është ato, themi, 5 vendet e artat të cilat janë dhe luftoni. Besoni që do në gjitheni më larë? Po, besojmë. Besoni. Po si janë këto ekipet, si Buduçno, si... Sutjes, Kamladus, apo që i kënë... Këto ekipe që janë, ka një përvoj më të mëllë, ato janë ekipa që shifën e në televizor, ndërsa ne kemi filluar tashën, nuk kemi përvoj asë të mëllë. Ju jeni tani duke të reguar vetën. Jeni konkurent me to? Jemi. Jeni konkurent. Në shastin, kena dalë 0-0 në Pulqin. Po, kështë diçka shumë. Jemi të kënaqë me të rezultat. Po, normalisht që jeni të knaqër, sepse nuk kanë arritur aso të të shënojnë një gojë, por që ndoshta fatkecisht as ju, por që të ju gëzonë një fakt nëse do arrini një gojë të shënoni, këkundre i këtyre... Do t'ishte një suksesi madhë të fitoni në Budisht Fosin, por... Stërviteni qdo dit? Tri herë në javë. Shë mjaftushme? Po. E mjaftushme. Plus me loj këtë herë. Do të t'i bjenë qdo fundjaf keni një ndeshje, ose në Ulqin, ose në për jashtë. Keni marrë pjesë në ndoj një turnej, ndoshtë si... Keni marrë pjesë në Italinë, Macedoni, Kosovë, të gjithë këto kanë qenë turnire tradicionale që i kemi ba. O, keni marrë pjesë dhe të thot edhe jashtë Malit Zi. Në Italinë kemi luajtur me Serbinë, Greqinë, Macedoninë e tjerë, e o shtetet, si onë të një otera. Kemi marrë një rezultatet të mira kena marrë. Në dytë e në tretë në vëndë një shumë. Po kështë dhe shumë njërë, fillimisht merë një pjesë në një turnej cili organizohet në Itali, e pastaj edhe të pozicionohen një vendi dytë apo i tretë, cili do që tjetë është një vendi merituar, një vend shumë i mirë, që gjithë e ndrojnë, ju a keni arritur. Po mirë, se në bëni një krasim do shta mes turneve, këtë që u organizu në Itali dhe këtyre të cilat të organizohen do shta në Macedoni edhe ku keni marrë pjesë tjetër? Në Itali ishte më bukur, jemi kënaqur shumë, në qytetin Ancona,
Ishte edhe një eksperiencë tjetër, keni pas mundësi edhe të shihni diçka më ndryshe, një qytet tjetër. E besoj që edhe ju jeni shoqëruar më tepër mes vetes, me shokë të tjerët. Si e vlerëson ti, si janë këto turnet të cilët organizohen? Ata jashtë i ka një kushtet më të mira për më bëta turnet, ndërsa ne s'kemi aqë kushtet që i mundën e me bëta aqë që turnesh. Do të thotë, neve na duhet pak punë më tepër, por që do keni dëshirë të organizohet edhe në Ulqin. Merë një pjesë edhe në turnet të cilët organizohen në Ulqin, gjatë fund vitit. Jeni në skuadrë të përbashkët të gjithë? Jemi, po. Të tre. Po ju atëherë që jeni edhe shok të pandarë, vetëm edhe në fushën e sportit atje, por edhe në turnet... Edhe kjo gjë më gëzon tani, sepse keni edhe për çfarë të flisni. Ndoshta është kjo edhe një sukses tjetër, e njëri tjetrin më shumë edhe, ndoshta edhe në fushë jeni shumë më të fortë? Njemi që kemi filluar të trenerasim bashkë. I bjen 11 vite? Në turne kemi marë në vendin e parë. Skuadra juaj në Ulqin mori vendin e parë. Ekipi Meraja. Ekipi? Meraja. Në Qeto. Që është organizuar. Edhe besoj se edhe ju keni shkëllqyër, keni treguar rezultate të mira. Do vazhdoni të merini me futbol, apo a keni në plan që deri rreth moshës 18 vjeçare, deri kur t'jeni në përfundimin e shkollës mesme? Mendoj se do të vazhdoj, se do të kemi një sukses të mirë. Gjithashtu. Do të vazhdoni këtu t'jeni të qëndroni fillimisht e kotranti, shikoni këto më të mëthejt, ndroni ndoshta që një ditë të jeni edhe ju pjesë ekipit i cili përfaqësohet. Në gjithçka do të kishe që të luajë për vetën, por do të shohim si janë kushtet, që se mund për me vazhdu për më gjatë, do të shkojë diku tjetër. Pse jo, ta provosh edhe këtë diçka, është diçka e mirë, eksperiencë tjetër të mësosh. Po si kaloni në stërvitje? Në stërvitje e bana ka pas me 16 vjetë, të s'kena kushtet e mira, një aqë për me të njëratë, por mirë një ashtu banë në disë selozi më të. Jetë një nga vetja? Mendoni që me stërvitjet të cilat i keni, është e mjaftushme që të koni suksese? Po, po. Dhe me stërvitjet gjithë dëgje mundesht të arrish. Jo, besoj që edhe në kohën e lirë luani futbol, me qunët e lagjës e ka parasysh është jeni të angazhuar. Po mirë, keni ndo një idol të cilin është shihni në ekran, tani po të më pysni mu për ndo një emër, o një di vetëm këto emrat që janë shumë të njohur tani, por ju me sigurit që dini edhe me te për se kaq, keni ndo një idol që ndoshta një ditë me doni të bëheni siaj, se gjitha të vinë nga një qytet shumë i vogël edhe arrisin të dalin në pa. Siaj nuk mu më ne të rrim të bëheme, ama përshem unë e kam i do mesin, unë së mujtë arri të bëhem siaj. Pse? Së mundë. Në regull, nuk mundesh, por do mundohesh. Po ti, kënan? Unë do mundohem njësoj që të kem të gjithë, të jem një rang i mirë dhe të trenatë sa ma shumë që të mundem dhe me punë rritë gjithë shka. Edhe beson që mund t'ja dalësh një ditë. Më duke që ja ke para vetës një qëllim që do arrish të bësh një futbolist shumë i mirë. E din? Për mua njësej. Dëshiroj që të bëhem një lojtari madhë, me famë dhe madhë. Kush është lojtari? Lojtari i preferoj im është Ronaldo, Cristiano Ronaldo. A ishë lojtari i cili edhe ndoshta me Messi ka në atë garën, kush do të fitoj më te për ato medaljet të cilat janë. Mendoni që të vazhdoni dikë tjetër, që të stërvitjeni më tepër, apo të mësoni diçka më tepër, apo thjesht ju mjafton këto stërvitje, ndoshta dhe tani në për rrjetet sociale, në për internet, mund të mësohet çdo gjë, shikoni lojtë të ndeshjet e tyre? Stërvitjet i kemi mirë, por në mjaftoj numri i lojtareve. Nuk kemi mjaftë lojtarë për të trejnuar. Sa duhet numri tjetë? 20 vetë. Ne mlidhemi 15-16 vetë. Ju jeni të mjaftu shumë sa të zhvilloni një lojtë, por mos keni zëvendësime. Ju bjen barë rëndë që të luani gjithë lojën? Jo, se jemi të stërvitur mirë. Do të nuk kemi probleme.
Kondicioni nuk është do të thotë problem. Jo. I keni edhe ju 45 minuta, 25 minuta, apo janë me të shkurtër? 20 minuta, 2-40. Jeni kadeta dhe kjo... Ekipi pari ka 25. Po mirë, pas një loje të cilën triumfoni, delni ju fitues, cilat janë ato emocione? E pas taj do të flasim pas këtyre lojeve të cilat edhe normalisht, si çdo kush i kajnë ato humbjet e veta. Është një emocion shumë i mirë kur fiton, sepse ndjen kënaqësi se e din se je i trajnuar mirë dhe ke forcë për 45 minuta që të mbash lojën. Normalisht që po. Po kur humbni? Kur humbni, nuk kemi shumë emocione të dëshpëruar. Nuk jeni të gëzuar, por që mblidheni pas lojës në stërvitjet e tjera edhe i komentoni ku kanë qenë gabimet? Trenerin në mbledh, kur kemi të hënë në stërvitje, në mbledh të gjitha dhe në kritikon kur kemi pas gabime o kur kemi luajtur mirë. Këto janë, besoj, kritika pozitive të cilat edhe ju ndihmojnë juve që të përmisoheni. I merrni ato kritika, i analizoni edhe pastaj në ndeshjen e radhës? Në ndeshjen e radhës i bëjmë më mirë, i analizojmë ato dhe mendojmë se si duhet për të bërë mirë. Normalisht edhe atëherën suksesi nuk do të mungoj, e besoj që do tjetë kështu. Po mirë, keni ndoshta ndonjë mesazh për shikuesit tanë, ato të cilët janë në një moshë shumë të re dhe dëshirojnë të vazhdojnë me një sport, s'ka rëndësi se cili, por... Sporti është tjetë, me sport ke disiplinë, ke edukatë, tolerancët të gjithë tjera, me punë arrijet gjithka. Edhe mund t'ja delni. Është një këshillë e mirë që gjithë rinia apo fëmijët e qytetit tonë të mblidhen në për klube sportive dhe të jenë pjesë se cilit klub? Po të mblidhen sa me shumë, të kemi numër sa me të madhë. Edhe ju, normalisht që do arrini atë numërin 25, ku do keni mundësi që edhe të zavëncoheni edhe të delni më të mirë. Unë ju falenderoj shumë që ishit me neve në studio, me të vërtet ishte knaqësi. Bë qefi që djelën të ulqinit, të rinë të ulqinit, të kajnë synime shumë të mdhaja, edhe që dëshirojnë që të bëhen një emër i famshëm, edhe ne t'ju shohim nga televizorit ju Duart Rokesim. Kaq mund të bëjmë ne. Ju falenderoj shumë që ishit me neve, ishte me të vërtet knaqësi. Pra të dashur miq të televizionit të UTA, me neve këtë mëngjesë në studio ishin kadetet e klubit të futbolit Otrant Olimpik, folëm për eksperiencën e tyre, folëm për gjitha arritjet të cilat i kanë pasur gjërë më tani, kanë marrur pjesë përveç që në Ulqin, e kemi mësuar që kanë marrë pjesë edhe në për turnet të cilat janë organizuar jashtë kufijve të Malit të Zi.